Të nderuar teleshikues, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita TV. Pa humbur kohë, ju njohim me zhvillimet e ditës. Një 55 vjeçare nga Vlora ka ndruar jetë në 24 orët e fundit si pasojë e COVID-19, duke çuar në 200 numrin total të viktimave në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë ka raportuar se në 24 orët e fundit janë regjistruar edhe 125 raste të reja infektimi nga 506 testime të kryera. Ndërkohë në spitalet COVID po trajtohen 122 pacientë, 19 pacientë në terapi intensive, 3 të cilëve janë të intubuar. Situata e koronavirusit vijon të thellohet çdo ditë më shumë. Gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar 125 raste të reja infektimi nga 506 testime të kryera për të dyshuar të prekur nga COVID-19. Kështu në total numri të prekurve në vendin tonë ka shkuar në 6536, ndërkohë shpërndarja gjeografike ka vijuar në 18 qytete. Gjatë 24 orëve të fundit Ministria e Shëndetësisë konfirmoi se janë shëruar edhe 37 qytetarë të tjerë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 506 testime në Institutin e Shëndetit Publik dhe janë konfirmuar 125 raste të reja me COVID-19. Shpërndarja gjeografike e rasteve është 68 raste në Tiranë, 15 në Korçë, 10 në Durrës, nga 4 raste në Shkodër, Lezhë, Berat dhe Gjirokastër, nga 3 raste në Lushnjë, Kurbin, 2 në Devoll, nga 1 rast në Elbasan, Kukës, Puk, Përmet, Sarand, Divjak, Kolonjë dhe Gramsh. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 37 qytetarë, duke çuar numrin të shëruarve në 3379 që nga fillimi i epidemisë. Ndërkohë Ministria e Shëndetësisë bën me dije se edhe një pacient 55 vjeçar ka humbur jetën në 24 orët e fundit. Situata vijon e rënduar dhe në spitalet COVID-1 dhe COVID-2, ku nën kujdesin mjekësor ndodhen 122 pacientë, 19 pacientë në terapi intensive, 3 prej të cilëve të intubuar. Aktualisht, në spitalin infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 122 pacientë të konfirmuar pozitiv me COVID-19. 19 pacientë janë në terapi intensive dhe 3 janë të intubuar. Në 24 orëve të fundit, një 55 vjeçare nga Vlora ka humbur jetën. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve. Aktualisht Shqipëria numëron 2957 raste aktive në total me COVID-19, ndërsa Ministria e Shëndetësisë ka bërë thirrje edhe një herë për të gjithë qytetarët të zbatojnë rregullat e higjienës, mbajtjen e maskës mbrojtëse dhe respektimin e distancës sociale për të frenuar përhapjen e virusit COVID-19. Ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ishte sot e pranishme në trajnimin e stafit të mjekësor me ekipin e mjekëve dhe infermierëve italian. Manastirliu theksoi se ky trajnim që do të jetë edhe praktik ka shumë rëndësi për vendin tonë në këtë luftë të COVID-19. Ndërkohë ajo deklaroi se deri më sot kanë qenë më shumë se 800 pacientë që kanë marrë trajtim respirator, kur 400 prej tyre janë shpëtuar fal stafit mjekësor me një punë gjigante. Gjatë takimit të sotëm me ekipin e mjekëve dhe infermierëve italian, Ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu theksoi se trajnimet po vijojnë të pranishëm ishin mjekë e infermierë nga qytete të ndryshme të Shqipërisë. Manastirliu shprehu mirënjohje të madhe ekipit italian në këtë ndihmë që po japin vendit tonë në luftën kundër koronavirusit. Sot kemi një miks të mjekëve dhe infermierëve të spitaleve të Durrësit, Gjirokastrës, Shkodrës, Dibrës dhe do të vijojmë edhe në javën e ardhshme për të vijuar pra trajnimin. Trajnimi nuk do të jetë vetëm një trajnim, besoj, teorik, por do të jetë edhe një trajnim praktik në ambientet e infektivit për tu përgatitur sa më mirë. Manastirliu në fjalën e saj deklaroi se deri më sot janë trajtuar rreth 800 pacientë në shërbimet e respiratorit dhe situata vijon të rëndohet dita ditës, ndërkohë që sipas saj është bërë dhe vazhdon të bëhet një punë shumë e mirë nga ana e mjekëve. 50% e tyre kanë patur nevojë për kujdes respirator, kush për një suport oksigjeni, kush është trajtuar nëpërmjet metodave të ventilimit si PAP, BiPAP, dhe pjesa e tyre më e madhe ja kanë dalë fal punës heroike të mjekëve.
Gjithashtu Monastir Liu theksoi se janë forcuar kapacitetet për përballimin e situatës, ndërkohë që dy spitale të tjera janë pothuajse të gatshëm për të nisur punën nëse do të jetë e nevojshme. Ndërkohë shtoi se nëse situata nuk do të stabilizohet dhe rastet do të jenë në rritje, atëherë edhe spitalet rajonale do të trajtojnë pacientë të infektuar me COVID-19. Detajet të reja kanë dalë nga vrasja e gjin ndojit në vaun e Dejës. 27 vjeçari dyshohet se është autor i një sër ngjarjesh kriminale në Shkodër. Ai njihet si shok i antarëve të familjes Bajri, ku mësohet se ka patur më shumë shoqëri me Behar Bajrin. Ndërko policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë në rrugën nacionale Shkodër-Tiran në zonën e Bushatit për të identifikuar autorët e krimit të rëndë. 38 vjeçari Gjin Borici që u vra një ditë më parë në Shkodër, njihej edhe si Gjin Doj apo Gjin Froku. Burimet policore bëjnë me dije se 38 vjeçari është qelluar me dy plumba në kokë dhe një në shpatull, duke gjetur vdekjen e menjëhershme. Policia deri më tani ka pista hetimi. Njëra është për shkak të gjakmarrjes, pasi 26 viktimës 15 vite më parë ka vrarë një djalë 16 vjeç, ndërsa pista tjetër po aq kryesore ka të bëjë me aktivitetin e mbrapshëm të Gjin Boriçit. Dyshohet se vrasja e Gjin Boriçit ka lidhje me përplasjet e grupeve kriminale në Shkodër. Gjin Boriçi ka qenë shok me anëtar të familjes Bajri, konkretisht Behar Bajri, i cili sapo ka dalë nga paraburgimi, pasi janë pushuar akuzat ndaj tij. Autoru dyshohet se i kanë zënë prit Gjin Boriçit dhe pasi e kanë nxjerrë nga makina kanë qelluar ndaj tij, pa ndëruar asnjë fjalë, duke shtonë dy plumba në kokë dhe një në shpatull. Policia dyshon se autorët janë njohës të mirë të zonës ku ndodhi vrasja, edhe pse nuk kanë arritur ende në identifikimin e tyre. Ajo që mbetet mister është se nga kanë ikur autorët pasi kanë patur tre mundësi, një në drejtim të Torovicës në Lezhë, e dyta një rrugë që të nxjerr tek ura i Gjon Lulit në Velipoj, ose në këmbë përmes një mali në zonën e Velipojës. Hetimet për këtë vrasje të rënd po kryhet në total në 5 drejtori të policive vendore, ku mendohet se mund të ketë lëvizur dhe vepruar autorit. Ndërkohë, mësohet se policia e Shkodrës ka sekuestruar një numër të madh të kamerave të sigurisë në rrugën nacionale Shkodër-Tiranë, në zonën e Bushatit ku janë drejtuar autor pas vrasjes, në zonën e Velipojës, në Lezhë dhe në vendet e tjera ku ka dyshime se mund të ketë lëvizur. 4 apartamente dhe një makinë që kushton rreth 200.000 euro është konfiskuar tre të forteve të qytetit të Fierit, pas informacioneve që kjo pasuri është siguruar nëpërmjet veprimtarisë kriminale. Kjo pasuri u përket Qërqisa Galliaj, Klodian Lamaj dhe Mariglen Hamataj. Ndaj tyre kishte nisur një hetim pasuror pasi në vitin 2011 kishin rëmbyrë një shtetas grek pronari një shoqërie tregtare private me qëllim përfitimin dhe u kanë marrë familjave të ty shumën 1.300.000 euro. 4 apartamente dhe një automjet me vlerë treku 200.000 euro janë sekuestruar në Durrës, pasi dyshohet se janë përfituar nga veprimtari kriminale të tre personave në fushën e shtrëngimit me anë të kanosjes për dhënje pasurie. Apartamentet e konfiskuara dyshohet se janë përfituar nga tre shqiptarë nëpërmjet veprimtarisë kriminale në shtetin grek, ku në bashkëpunim me njëri tjetrin, në datë 02/05/2011, kanë rrëmbyer një shtetas grek pronar të një shoqërie tregtare private me qëllim përfitimin dhe u kanë marrë familjarëve të tij shumën 1.300.000 euro. Nga seksioni për hetimin e krimit ekonomik e financiar në drejtorinë vendore të policisë Fier në bashkëpunim me prokurinë e rrethit gjyqësor Fier, u bë ekzekutimi i vendimit të gjykatës së shkallës së parë Fier për vendosjen e konfiskimit të 4 apartamenteve dhe një automjeti, konkretisht një apartament në lagjen 13 Durrës në pronësi të shtetasit QA, 37 vjeç banues në Krap Sfier, dy apartamente në lagjën numër 13 Durrës në pronësi të shtetasit me iniciale KL, 32 vjeç banues në Banaj Fier, një apartament në lagjën numër 13 Durrës dhe automjeti tip Volkswagen në pronësi të shtetasit me iniciale MH, 29 vjeç banues në Frakull Fier, informon policia. Konfiskimi u krye për llogari të procedimit pasuror të filluar për këta shtetas, pasi janë subjektit të ligjit për parandalimin dhe goditjen e krimit të organizuar, trafikimit, korrupsionit dhe krimeve të tjera nëpërmjet masave parandaluese kundër pasurisë.
Gjykata e Pogradecit vendosi sot masën e sigurisë arrest me burg për 44 vjeçarin Olsi Çekiçi, I cili kreu krimin makabër duke I prirë kokën nënës së tij të moshuar Firdes Çekiçi, rreth 70 vjeçare. Ai doli sot përpara gjykatës me duar të lidhura prapa shpine dhe me maskë në gojë. Gjatë dëshmisë së tij përpara gjykatës, Olsi Çekiçi nuk u shpreh penduar. Ai tha nëna e tij kishte bërë magji dhe merrej me djallin. Gjykata e shkallës së parë në Pogradec ka dhënë sot masën e sigurisë arrest me burg për 44 vjeçarin me probleme mendore Olsi Çekiçin, I njohur ndryshe si Lordi, I cili masakroi nënën në fshatin Butçimas të Pogradecit 4 ditë më parë. I vishur sportiv me një bluzë të filmit të famshëm të animuar Diskuaret, me pranga në duar dhe me maskën mbrojtëse për shkak të pandemisë COVID-19, ai doli para organeve të drejtësisë në Pogradec për të marrë gjykimin për vrasjen makabre të nënës së tij 70 vjeçare, Firdes Çekiçi. Zhvilluar në dyert të mbydhura, I duket I sheti rrethuar nga tre policë. Gjykimi I çelikut u bë para gjyqtarës Yleta Kolonja dhe prokurori Gjert Seka, ndërsa u mbrojt nga avokati Sokol Mihali. Në dyert të gjykatës është parë edhe avokati gruas së Olsi Çekiçit, I cili do të kërkojë që kujdestarinë e adoleshentes ta marrë ëma. Ish bashkëshortja e tij është nisur nga Italia drejt Shqipërisë dhe pritet të fillojë procesin për të kërkuar kujdestarinë së bijës. Olsi Çekiçi njihet si person problematik në qytetin e Pogradecit dhe shumë herë është denoncuar pasi ushtronte dhunë të vazhdueshme kundrejt nënës së tij, por ajo I ka tërhequr. Qinjet e familjes thonë se kishin frikë të dilin në rrugë për shkak të tij sepse dihej që ishte me probleme mendore. Në psikiatrinë e Elbasanit, 44 vjeçari kishte një kartel mjekësore, por sipas mjekut, ai nuk pranonte të merrte mjekim. Olsi Çekiçi gjithashtu është përdorues I lëndëve narkotike dhe I dënuar më parë për drogë në Itali, Belgjikë e Greqi. E ka vuajtur dënimin në burgun e Zaharis në vend. Ngjarja e rëndë ndodhur 4 ditë më parë në Butçimas të Pogradecit. Si të nisi për një telefon, ka autori ka dashur të vraz vajzën e ti në fidhim, por ka ndërhyrë nëna e ti 70 vjeçare për të mbrojtur mbesën e mitur, pas një konflikti verbal me të ëmën Firdes Çekiçi, rrëmbyer thikë nga kuzhina dhe ka goditur atë. E gjithë ngjarja ka ndodhur në sy të vajzës së mitur të autorit dhe vëllait të tij me probleme mendore. Pasi kanë dëgjuar britmat e gruas 70 vjeçare, fqinjet kanë lajmëruar më njëherë policinë, e cila ka arrestuar në vend 44 vjeçarin. Gjatë arrestimit autori është gjetur me thikë në dorë dhe nuk ka bërë rezistencë duke pranuar autorsinë. Në momentin që policia I është afruar, ai u ka kthënë atyre të largohen pasi gjaku ishte me magji. Nën masa të rrepta sigurie, gjykata e Elbasanit ka dhënë sot masën arrest me burg për dy të rinjt, Giuliano Hoxha dhe Euglen Halili. Ata akuzohen se janë vrasës me pagesë, të cilët kanë ekzekutuar Regis Runajin dhe kanë marrë pjesë në vrasjen e Emiliano Ramazanit. Vendimi për ta është dhënë nga gjyqtarja pajtime Fetahu. Të rinjt u shfaqën të qetë gjatë seancës, ndërkohë që rrethoheshin nga forcat të shumta policie. Në masa të rrepta sigurie, Giuliano Hoxhaj, Euglen Halilaj, dy vrasës me pagesë të 23 vjeçarit të Regis Runaj, kanë dalë para togave të zeza ku janë njohur me masën e sigurisë arrest me burg. Në seancën gjyqësore, e cila zgjati për më pak se një orë, gjyqtarja pajtime Fetahu ka pranuar kërkesën e prokurorit Kreshnik Ajazi dhe I ka lënë në burg të autorët. Njësoj simpërritja e tyre dhe largimi nga ambientet e gjykatës u bën në masa shumë të rrepta, teksa të dy ishin braktisur nga familjarët. Mbrëmjen e ngjarjes, Regis Runaj ka qenë në shoqërinë e Giuliano Hoxhës dhe Euglen Halilit duke konsumuar lëndë narkotike në një park në afërsi të varrezave të qytetit. Pasi kanë konsumuar lëndë narkotike me Runaj, Eugen Halilaj dhe Runajin janë larguar me motorin e Halilit drejt Elbasanit, pasi kishin dalë për disa minuta në periferinë të qytetit. Pas konsumimit të drogës, Euglen Halili ka goditur Regis Runaj një herë me thikë nga mbrapa shpinës, dhe më pas e ka goditur edhe 26 herë të tjera, duke I shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Trupi I Regis Runaj u gjet në buzë të rrugës në afërsi të varrezave, I mbuluar I tërë në gjak. Gjaku I gjetur në motomjetin e sekuestruar të autorëve ka konfirmuar përfshirjen e tyre në vrasjen e 23 vjeçarit Regis Runaj. Gjithashtu, janë sekuestruar edhe një shumë eurosh dhe provat e tjera ligjore, ndërsa hetimet për zbardhjen e vrasjes zgjatën 10 ditë. Më te janë edhe telefonatat celular, që po ekzaminohen dhe disa pamje filmike televizjes e Halilit dhe Hoxhajt, para e pas vrasjes e Emiliano Ramazanit dhe Regis Runajt. Gjithashtu nga hetimet kanë rezultuar se këta dy shtetas janë të përfshirë edhe në vrasjen e Emiliano Ramazanit, ndodhur me datë 20 korrik 2020 në qytetin Elbasanit, pasi nga provat e grumbulluara rezulton se të dy këto shtetas kanë ndjekur dhe kontrolluar lëvizjet e viktimës. Vrasësit me pagesë Giuliano Hoxha dhe Euglen Halili
Janë paguar nga personat të tjerë edhe për monitorimin e lëvizjeve të Ramazanit, ndërsa vijon puna për identifikimin e personave të tjerë në ngjarje. Armën e krimit, thikën e përdorur nga Alili, policia ende se ka gjetur, edhe polumbarët e Reneas kanë hyrë disa herë në kërkime në lumin Shkumbin, zonë të cilën dyshohet se e ka hedhur autori. Gjatë kërkimeve, polumbarët e Reneas kanë gjetur dy armë zjarri. Një 67 vjeçare është gjetur e pajet në banesën e saj në zonën e Laprakës. Trupi Veronika Ramadanit është dërguar në morg për t'u nënshtruar ekspertizës mjeko-ligjore për të vërtetuar nëse kemi të bëjmë me një vrasje apo vdekje natyrale. Sot në mëngjes është shoqëruar dhe djali i saj Julian Zisi për t'u marrë në pyetje. Pas marrjes së deklarimeve, ai është lënë i lirë dhe aktualisht ndodhet tek morgu i spitalit. Policia e Tiranës ka sqaruar vdekjen e ndodhur sot që në mëngjes në Lapraku u gjetë pajet një 67 vjeçare. Në një njoftim për media të Blu të Tiranës bën me dije se në trupin e Veronika Ramadanit nuk janë konstatuar shenja dhune. Po ashtu policia shton se vdekja ka ardhur për shkaqe natyrale dhe nuk është vrarë nga Ibiri siç ishte raportuar më herët dhe siç ishin dyshimet e para të efektivëve, pasi është bërë dhe një ekspertim mjekoligjor. Në vijim të informacioneve për Laprakë të dhënë mëngjesin e sotëm ku në rrugën Gjon Kastrioti në Laprakë është gjetur pa shenja jete. Në banesë shtetas jam inicialet VR 67 vjeçë ju bëj me dije se nga tërësia e veprimeve hetimore edhe nga ekspertimi mjekoligjor ka rezultuar se në trupin e viktimës nuk janë konstatuar shenja dhune dhe se vdekja ka ardhur për shkaqe natyrale. Materialet i kaluan prokurisë së rrethit gjyqësor Tiranë për veprimet mëtejshme, njofton policia e shtetit. Vdekja e të moshuarës është raportuar sot paraditë dhe mësohet të ketë ndodhur gjatë orëve të fundit. Në trupin e saj nuk janë konstatuar shenja dhune. 63 vjeçaria vuante gjithashtu edhe nga skleroza, po te fundit ajo ishte konfliktuar disa herë me të birin, saqë kishte ndërhyrë edhe policia. Komisioni Pavarur i Kualifikimit ka shkarkuar nga detyra gjyqtarin Alex Nikolli në seancën e zhvilluar ditën e sotme. Nikolli është një emër i njohur për drejtsinë shqiptare. Ai është një nga gjyqtarët që shpëtoi dritan dajtin nga burgimi i përjetshëm. Ai ishte pjesë e pesës së gjyqtarëve që përbohej me kryetar Fuad Vjerdhës dhe antar Lindita Hoxha, Petrita Liaj dhe Skënder Damini. Komisioni i Pavarur i Kualifikimit shkarkoi nga detyra me 10 kusht gjyqtarin e gjykatës së apelit Shkodër Alex Nikolli. Shkarkimi i Nikollit u bë pasi sipas KPK-s u konstatua mungesë burimesh të lishme dhe ka dyshime për veprime fiktive nga ana e gjyqtarit. Komisioni konstatoi pamundësi financiare për ndërtimin e një shtëpie trekatshe në fshatin Ishull Shëngjin të Lezhës, ku gjyqtari Alex rezulton si pronari katit të dytë me sipërfaqe 147.8 metra katror. Relatori Komici tha se shtëpia është ndërtuar me leje ndërtimore në vitet 2003-2004 në një tokë me sipërfaqe 1000 metra katror të blerë në vitin 2001, ku më parë gjendej një shtëpi e vjetër që ishte shembur. Në preventiv vlera e ndërtimit përcaktohet në shumën 9.7 milion lekë dhe të gjitha veprimet rezultojnë të jenë kryer nga gjyqtari Alex Nikolli, i cili fillimisht ka rezultuar si pronar i gjithë objektit dhe tokës. Nikolli në vitin 2019 u vunë në hetim për korrupsion nga ish prokuria e krimeve të rënda, si një nga tre gjyqtarë që vendosi zbutjen e dënimit të dritan dajtit, i dënuar për vrasjen e katër policëve. Procesi për Nikollin u mbyll vetëm me kriterin e pasurisë. Ai kërkoi dorëzimin e provave të reja dhe riçelin e hetimit për dy kriteret e tjera, profesionalizmin dhe pastërtinë e figurës, por që u kundërshtua nga KPK-ja. Nikolli është diplomuar për drejtësi në Universitetin Luiz Gurakuqi në Shkodër dhe nga viti 2001 deri në vitin 2004 ai ka mbaruar studimet në shkollën e magjistraturës. Nga viti 2004 deri në 2016 ka shërbyer si gjyqtar në gjykatën e rrethit gjyqësor Shkodër dhe nga viti 2016 si gjyqtar në gjykatën e apelit Shkodër. Presidenti Ilir Meta ka mbështetur deklaratën e përbashkët të presidenteve të Polonisë dhe Lituanisë në prag të zgjedhjeve presidenciale të Bielorusisë. Përmes deklaratës theksohet se dialogu është gjithmonë metoda më e mirë për të përparuar zhvillimin shoqëror, për të diskutuar reformat dhe politikat. Pas protestave kundër presidentit Aleksandr Lukashenko në Bielorusi, presidenti i vendit Ilir Meta ka shpërndarë në Twitter deklaratën e presidenteve të Polonisë dhe Lituanisë
të cilat bëjnë thirrje autoriteteve që të njohin plotësisht dhe të mbështesin standardet themelore demokratike. Përmes deklaratës theksohet se dialogu është gjithmonë metoda më e mirë për të përparuar zhvillimin shoqëror, për të diskutuar reformat dhe politikat. Si fqinë të Bjedhrusis, ne i bëjmë thirrje autoriteteve të Bjedhrusis që të njohin plotësisht dhe të mbështesin standardet themelore demokratike. Ne bëjmë thirrje të përmbahen nga dhuna dhe të bëjmë thirrje për respektimin e lirive themelore, të drejtave të njeriu dhe qytetarve përfshirë të drejtat e pakicës kombëtare dhe lirinë e fjalës. Ne besojmë se dialogu është gjithmonë metoda më e mirë për të përparuar zhvillimin shoqëror, për të diskutuar reformat dhe politikat. Ndërsa ne respektojmë suverenitetin e Bjedhrusisë dhe pavarësinë e saj, ne shpresojmë që kushtet të favorshme të përfshihen edhe më shumë në partneritetin me njerëzit dhe shtetin e Bjedhrusisë. Ne jemi të bindur që bashkëpunimi më i ngushtë me Bashkimin Evropian është në interes të Bjedhrusisë. Ne duam që dyert për këtë bashkëpunim të qëndrojnë të hapura dhe të jenë të gatshme për të vazhduar të ofrojnë mbështetje të mëtejshme për Bjedhrusinë në thellimin e marrëdhënieve të saj me Familjen e Bashkuar Evropiane. Susan Skut, drejtoresha gjermane për Ballkanin Perëndimor, kërkon nga Shqipëria të avancojë me reforma dhe të garantojë lirinë e mediave vendase nëse synon vërtet integrimin në Bashkimin Evropian dhe demokracinë. Ish ambasadorja e Gjermanisë mendon se gjyqësori është pjesërisht jo funksional. Gjermania muajin e kaluar mori përsipër presidencën 6-mujori të Bashkimit Evropian dhe tashmë pret progres konkret politik nga Shqipëria për sa i përket negociatave me Brukselin. Ish ambasadorja gjermane në Tiranë Susan Schutz, aktualisht drejtoresh për Ballkanin Perëndimor në Ministrinë e Jashtme gjermane, thotë se reformat në sistemin e drejtësisë, si dhe reforma në ligjin zgjedhor janë identifikuar si kushte prioritare nga Gjermania dhe Bashkimi Evropian. Në një intervistë, Schutz pranon se reforma në drejtësi apo vettingu mbeten sfidë edhe pse të miratuara 4 vite më parë, duke u bërë pjesërisht jo funksionale shtyllën legale të vendit. Është një proces i gjatë dhe i ndërlikuar, i cili ka çuar përkohësisht edhe në një mos funksionim të pjesëshëm të gjyqësorit. Megjithatë, ne jemi të bindur se nuk ka asnjë alternativë për këtë proces thelbësor, pasi të përfundojë sundimi i ligjit në Shqipëri, do të përforcohet në të mirë të popullit shqiptar. Reforma zgjedhore është një tjetër kërkesë e Brukselit që ka mundur të marrë zgjidhje vetëm së fundmi, por për Gjermaninë shqetësim mbetet çësia e qeverisë shqiptare ndaj medias dhe përkatësisht projekt ligjit të saj për rregullimin e hapësirës informative digjitale të faqeve online. Ish ambasadorja Schutz e sheh lirinë e medias si themel të demokracisë dhe si legjislacioni i ri dhe mungesës së organeve të pavarura në rastin e Hamas shkojnë përkundër kësaj fryme. Raporti i fundit i përkohshëm i Komisionit Evropian me të drejtë e cilësoj projekt ligjin si të mangët në fusha të caktuara dhe jo plotësisht në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian dhe praktikat më të mira në lidhje me lirinë e shtypit dhe medias. Përmisimi i ligjit në këto aspekte do të ishte një hap inkurajues në rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Kapitulli 23 për sistemin gjyqësor dhe të drejtat themelore së bashku me lirinë e medias shihet si një nga dy kapitujt më rëndësishëm që pritet të përcaktojë ritmin e avancimit të Shqipërisë drejt familjes evropiane. Për rajonin ndërkaj Gjermania dhe Brukseli do të vijojë të mbështesin sidomos tani në këtë periudhë pandemie, por edhe për temat si emigracioni, teksa sfidë ngushtë mbetet edhe progresi i dialogut Kosovë-Serbi, për të cilën Berlini shfaqet i vendosur ta përmbyllë së shpejti. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka vizituar banorët në Manës të Durrësit, të cilët janë prekur nga tërmeti. Basha u shpreh se qeveria vazhdon që të vjedh fondet, kryen korrupsion galopant dhe kalon shqiptarët në mirim të plot. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka qenë ditën e sotme në Manz dhe ka zhvilluar një vizitë në një familje e cila prej 26 nëntorit jeton në çadër, pasi banesa i është shëmbur nga tërmeti. Antari i familjes tha se ekspertët kanë ardhur 6 herë dhe kanë nxjerrë të pabanueshme. Përveç qytetësës në çadër, ata kanë probleme edhe me ujin, i cili vjen një herë në 3 muaj dhe zgjat vetëm një orë. Nga data 26 nëntor edhe deri sot kanë ardhur 6 herë. Kanë filmu çdo gjë, a kuptoj, kanë rrah qarkë, kanë matë më thethash, e kanë zgjedh pa banueshme. 6 herë ka komisioni me nxjerrje të pabanueshme. 6 herë. Duket më shumë si përfundim përpara 20 ditësh më ka marrë administratori i bashkisë në telefon, më ka thënë paraqitesh në bashki, kam shku atje. Më tha ti bashkë me 13 familjarë të tjerë je i skualifikuar. Tha, nuk kemi asnjë lloj dhënë, tha, për punë për efekt dokumentash. Tha, shumë dokumente di kumë dërzu gjitha. Tha, të mungojnë dokument. Tha, do të më sjellësh edhe një kopje të filan dokumenti. Çfarë dokumenti?
dokument pronësie. Ja qova atë kopjen dhe nuk më ka akoma asnjë lloj përgjigje tani që a jam kualifikuar si gjithë tjerët dhe unë bashkë me ato 13 familjarë të tjerë të bashkisë. Apo si jam asnjë lloj përgjigje s'kemi. Kryetari i Partisë Demokratike pa nga afër gjendjen ku jetonte familja Barruku dhe ka bërë një premtim për të gjithë familjet që janë dëmtuar nga tërmeti. Ai hodhi akuza kundër qeverisë duke thënë se nuk u ka dhënë ndihmë këtyre familjeve dhe i ka lënë në çadra. E premtoi se ata që kanë bërë korrupsion me paratë tërmetit nuk do të shpotojnë. Përsëri këtë histori ka dritë që korrupsioni dhe vjedhja që po bëjnë me fondet e tërmetit nuk ka për të shpëtu asnjëri prej tyre. Peshqit të mëdhenj në Tiranë po se po, po dhe këta këtu që tallen me ju për t'ju marrë rishfet, dhe që ju bëjnë t'i bëjnë letra disa herë, ju thonë mungon kjo, mungon ajo, ta dinë që në listë do jenë nga i pari tek i fundit. Këta që sillen si militant apo që janë të korruptuar deri në palc, dhe ju e toni qadrë, këta ju bëjnë zborë, ju a bëjnë malore për të kualifiku këtë banes, që asë banes nuk është, kjo është gërmath, tani, po të them që një nga një, gjithë se cili për tyre do japim përgjegjësi paraligjit. Për këtë ke fjalën time, ti dhe çdo kush nga kjo zonë, apo nga gjithë zona e goditur që përjeton të njëjtin problem me kryepleqt dhe me administratorët e zonës. Antari i familjes Parruka, të cilët jetojnë në çadër prej 10 muajsh, i bëri dhe një vëritje bashës që duhet të dilte më herët që të shikonte popullin. Je me shumë vënes, duhet kishe dalë më përpara në popull. Kam qenë unë këtu. Ke qenë, por je me shumë vënes, për shumë gjëna. Për herë fundit kam qenë mars, pastaj filloi pandemia. Zoti kryetari i Partisë Demokratike dhe kryetari i opozitës, je me shumë vënes për shumë gjëna. Duhet jesh edhe më afër me popullin. Edhe ato që të rrethojnë ty, më afër me popullin. E pranoj. Megjithatë herën e fundit kam qenë mars, mu këtu në Armath kam qenë. Sa largemi këtu për Armath. E di që ke qenë. Por edhe kamera s'kena qenë, kena qenë ka do shtëpia të poshtë në rrugë. Por këta ta ngjarën e pandemisë kadri u bë pak më e vështirë ato muaj me dal. Kuptoj drejt. Po ngjarjet i kam djegë e vazhdoj të ndjek. Ish ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri dhe ish drejtuesi i policisë së Vlorës Jael Çela bëjnë rekurs në gjykatën e lartë. Ata i kërkojnë gjykatës të prish vendimin e gjykatës së apelit të posaçëm dhe pushimin e çështjes së kthyer për rishqyrtim. Në vendimin e 26 qershorit për kthimin e dosjes në rigjykim, apeli i posaçëm argumentoi se shkalla e parë ka gabuar kur rikualifikoi akuzën për ta nga trafiki narkotikëve në formën e grupit kriminal në shpërdorim të detyrës. Ish ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka dërguar sot vendimin e apelit të gjykatës së posaçme për rekurs në gjykatën e lartë. Tahiri bashkë me ish kreun e policisë së Vlorës kanë depozituar sot rekursin në gjykatën e lartë dhe kundërshtojnë vendimin e apelit të GKK-s. Po ashtu, bëhet me dije se ata kërkojnë marrjen e vendimit nga apeli dhe jo rigjykim nga shkalla e parë. Vendimi i Tahirit dhe Çelës vjen pak javë pasi apeli i GKK-s ka rrëzuar dënimin nga shkalla e parë për ish-ministrin e Brendshëm. Dyshja priste vendimin për pafajsi, por ngjarja ka marrë një tjetër rrje dhe tashmë çështja do rigjykohet nga e para. Apeli në vendim ka bërë me dije se vendimi i parë kishte shkelje pasi ishin dëruar akuzat, por nuk ishin njoftuar në kodin e pandehurit. Kujtojmë se ish-ministri është në akuzë për trafik narkotikë është në kuadër të grupit kriminal. Gjykata e krimeve të rënda i dënoi Tahirin e Çelën për shpërdorim detyre. Operacioni Forca e Ligjit u ka dërguar sot formularin e deklarimit të burimeve të pasurisë 5 të fortëve të dënuar më parë për vepra të ndryshme penale. Në një njoftim për media, OFL bën në dije se sot është fokusuar në Durrës dhe në Tiranë. Eneo Faruku, me banim në Durrës, i dënuar në Spanjë për veprën penale trafik drogë kryer në bashkëpunim dhe pjesëmarrje në organizatë kriminale. Ahmet Alla, me banim në Tiranë, i dënuar për veprën penale vjedhje me armë. Edison Alhasa, me banim në Tiranë, i dënuar për veprën penale vjedhje me dhunë. Dritan Gjata, me banim në Tiranë, i dënuar për veprën penale vjedhje me armë. Adrian Sula, me banim në Tiranë, i dënuar për veprën penale vjedhje me armë. Këta individ si subjekt i ligjit special duhet u përgjigje me shkrim brenda 48 orësh. Të gjitha pyetjet e OFL-s dhe më pas përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për veprime të mëdhenjshme. Policia rrugore ka shtuar prezencën e shërbimeve me uniform në rrugë, kanë evidentuar dhe ndëshkuar me masë administrative në të gjitha akset rrugore 154 drejtues mjetësh që kanë kryer parakalime të gabuara dhe manovra të rrezikshme në rrugë duke u bërë shkak për aksidente rrugore.
Prej orës së 16 ka filluar kthimi nga zonat bregdetare në drejtim të Tiranës dhe Morninës së pushuesve që lëvizin në fundjavë dhe deri në këto momente nuk ka patur asnjë problematik në asnjë aks rrugor. Policia rrugore ka shtuar prezencën e shërbimeve me uniform në rrugë, por edhe të shërbimeve civile në patrullim me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore që shkaktojnë si pasojë shpejtësisë apo e parakalimeve të gabuara. Në të gjitha akset rrugore nacionale janë duke monitoruar shpejtësinë 6 radar në akset Lezhë-Thuman, Vlorë-Fier, Durrës Tiranë dhe Lezhë-Morinë janë evidentuar 34 drejtues mjetesh që qarkullonin me shpejtësi të normave të lejuara, të cilëve u është shpejtësuar leja e drejtimit. Janë evidentuar dhe ndëshkuar me mas administrative në të gjitha akset rrugore nacionale 154 drejtues mjetesh që kanë kryer parakalime të gabuara dhe manovra të rrezikshme në rrugë duke u bërë shkak për aksidente rrugore. Njëkohësisht, shërbimet e policisë rrugore në të gjitha akset rrugore kanë konstatuar lëvizje të çrregullta në rrugë apo manovra të rrezikshme dhe kanë ndaluar 31 drejtues mjetesh dhe motomjetesh. Pas alkol testeve ka rezultuar se 24 prej tyre drejtonin mjetin në ndikimin e alkoolit, me masa alkooli që varionin nga 0.22 mg. Pas alkol testeve ka rezultuar se 24 prej tyre drejtonin mjetet në ndikimin e alkoolit. 6 drejtues kanë rezultuar në kufi të lejueshme deri në 0.19 mg, ndërsa një 30 vjeçar në Durrës është arrestuar nga policia rrugore pasi drejtonte një motomjet në gjendje të dehur. Po gjatë pasdites deri në këtë moment janë vendosur 99 masa për përdorim të celularit, 78 masa për mos përdorim të ripit të sigurimit dhe 16 masa për mos vendosje të kaskës mbrojtëse. Ndërkohë, nga policia rrugore e Durrësit, një drejtues mjeti është bllokuar mjeti pasi qarkullonte pa kontroll teknik dhe me 26 masa administrative të pashlyera. Policia rrugore apelon për drejtuesit e mjeteve që të respektojnë rregullat e qarkullimit, sinjalistikën orientuese dhe kufizuese, të mos kryejnë parakalime të gabuara duke rrezikuar jetën e tyre dhe të përdoruesve të tjerë të rrugës, të zgjedhin dhe përdorin rrugë alternative në rast fluksi dhe të telefonojnë në 112 apo të dërgojnë mesazhe në komisariatin digjital për ata drejtues mjetës që shkelin rregullat e qarkullimit duke u kthyer në rrezik për aksidente rrugore. Eci me të tjera informacione nga rajoni. Një ditë më parë stuhia e fuqishme që goditje e vinë në Greqi ka shkaktuar dëme të mëdha si dhe ka marrë dhe jetë njerëzish. Nga mbrëmja e së shtunës e deri në orët e para të mëngjesit të së dielës, vendi u shkatrua në një pellk të madh me ujë ku përpasoi u shkatruan shumë shtëpi. Mësohet se të paktën 7 persona humbën jetën dhe rreth 2500 shtëpi mbetën të dëmtuara nga moti i keq në Greqi. Përmbytjet në Greqi ka lënë pas viktima dhe dëme të shumta, si pas autoriteteve qindra mi banor mund të kishin rrezikuar jetën po të tentonin të evakonin banesat e tyre në mesin e shirave të rrëmbyer dhe stuhive. Një shtrëngatë e madhe që shpërtheu fundjavën e kaluar në ishullin grek të Evias ka lënë të paktën 7 viktima dhe dëme të pallogaritshme. Autoritetet thanë se 3 jetë të humbura u regjistruan në fshatin e Politikës dhe 4 banor në fshatin e Amfiteas dhe në Evian qendrore. Mes viktimeve ishte edhe një fosh 8-muajshe, e cila u dërgua me ambulancë në spital, por nuk mbijetoi. Ndërkohë që të dy të moshuarit të moshës 85 dhe 86 vjeç u gjetën pa shenja jetën në banesën e tyre të përmbytur. Trupi i një tjetër 70 vjeçari u gjet në det dhe mendohet se i përket një banori të fshatit të Burcit, që ishte shpallur i zhdukur pak orë më herët, i tërhequr nga ujërat e rrëmbyer. Mbetëm në balt, që nga ora 6 të mëngjesit, nuk bëja dot gjë e vetme. Hipa mbi tavolinë për të shpëtuar veten. Tregon banorja një zonë në vendlindje të Athinës. Kushtet e vështira kanë bërë që disa banorë të evakuoheshin vetëm nëpërmjet helikopterëve, ndërsa me qindra telefonata ju drejtuan shërbimit zjarfikës për pompa thithse, pasi shumë banesa private ishin zhytur në ujë si pasojë e daljes nga shtrati të një prej lumeve lokal. Meteorologët parashikonin rreth 63 mm shi në 24 orët e fundjavës, por reshet raportohet se arritën një maksimum prej 350 mm nivel brenda 6 orëve. Do të vijojmë të tjera lajme nga bota. Ministra e drejtësisë në Liban, Marie Claude Naim, ditën e sotme ka dhënë dorëheqjen. Këtë lajme ka bërë me dije vetë Maria në një deklaratë, ku tha se ajo kishte paraqitur dorëheqjen e saj nga qeveria duke përmendur shpërthimin katastrofik në portin e Beirutit. Libani nuk gjen qetësi. Ministrat kryesorë japin dorëheqjen ndërkohë që demonstruesit prej ditësh rrallëzi kanë vërhur në rrugët e Beirutit, ku pati edhe përleshje mes protestuesve dhe policëve.
në hyrjet e godinës së parlamentit shpërtheu edhe një zjarr. Ministri i Informacionit Manal Abdel Samad, ministri i Mjedisit Damianos Katar dhe disa antar të parlamentit po ashtu dhanë dorëheqjen, por si duket dorëheqjet nuk e kanë kënaqur turmën e zemëruar me elitën politike të vendit, ndërkohë që sipas burimeve të fsheta kryeministri Hasan Diab u kërkoi ministrave që po mendonin të jepnin dorëheqjen të prisnin edhe pak. Të shtunën në mbrëmje, kryeministri kishte bërë me dije që zgjedhjet e parakoshme parlamentare do të mbahen brenda 2 muajsh. Sapo të arrihet marrëveshja mes palëve, gjë e cila nuk i kënaqi as pak qytetarët e shkatëruar ekonomikisht, të pastërtë dhe teje të zemëruar me shtresën politike në vend. Ndërkohë në anën tjetër, liderët botëror, përfshin presidentin Trump, morën pjesë në një konferencë të donatorëve përmes një videokonference të organizuar nga presidenti francez Emmanuel Macron, gjatë të cilës u mblodhën 298 milion dollar ndihma. Fondi Monetar Ndërkombëtar tha se ishte i gatshëm të dyfishojë përpjekjet për të ndihmuar Libanin, por institucionet duhet të tregojnë vullnet për të reformuar institucionet e vendit. Shpërthimi në portin e Beirutit, i cili vrau të paktën 160 njerëz, plagosi mira dhe la qindra mira të pastre, ka nxitur thirrjet për një ndryshim drastik të sistemit politik të Libanit, të mbizotëruar nga dinastitë familjare. Shëba avion të ketë numrin më të lartë në botë të infektuarve dhe atyre që kanë humbur jetën si pasojë e pandemisë. Deri sot në Shëba rezultojnë mbi 162.000 të vdekur nga COVID-19. Numri të infektuarve nga koronavirusi në Shtetet e Bashkuara ka arritur në më shumë se 5 milion që prej fillimit të pandemisë, sipas të dhënave të gazetës New York Times. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, numri i rasteve të konfirmuara me koronavirus ka kaluar shifrën prej 5 milion. Numri i vërtet i infektimeve besohet se mund të jetë më i lartë për shkak të kapaciteteve testuese dhe zbulimeve se shumë njerëz që janë të infektuar me koronavirus nuk kanë asnjë simptom. Por për dallim nga SBA-ja, Zelanda e Re ka shënuar ditën e 100 pas një rast të ri me COVID-19, sëmundjen që shkakton koronavirusi. 100 ditë pas asnjë transmetim të infeksionit në komunitet është një arritje e madhe. Megjithatë, siç e dimë të gjithë, nuk mund të lejojmë që të vetkënaqemi, tha drejtoresha e përgjithshme e shëndetit në Zelandën e Re, Ashley Bloomfield. Zelanda e Re ka 23 raste aktive. Ata kryesisht janë qytetarë që janë kthyer nga udhëtimet dhe janë vendosur në qendra të karantinës. Deri më tani, në këtë shtet, prej 5 milion banorësh janë regjistruar 1219 raste me koronavirus. Por për dallim nga Zelanda e Re, SBA-ja vazhdon të jetë vendi i goditur më së keqi nga pandemia e koronavirusit. Deri më tani, në SBA janë regjistruar mbi 162.000 vdekje. Në shumicën e shteteve të SBA-s janë detyruar që të pauzojnë planet e rihapjes së ekonomisë apo të kthejnë masat izoluese për shkak të rritjes së numrit të rasteve të reja. Mbi 20 shtete në SBA po regjistrojnë rritje të vdekjeve dhe në mbar vendin mbi 1000 viktima regjistrohen për çdo ditë. Në Europë, ndërkaj shumica e vendeve duket se kanë nën kontroll shpërthimin e virusit, por megjithatë ka shenja se shpërthimet e reja të virusit po rikthehen. Në javën e fundit, Franca, Spanja dhe Gjermania kanë regjistruar rritje të rasteve të reja me koronavirus. Në Amerikën Latine, Brazili ka arritur shifrën për 100.000 viktimave nga COVID-19 dhe ka regjistruar mbi 3 milion raste me koronavirus. Sipas të dhënave të Universitetit John Hopkins, në mbar botën mbi 19 milion persona janë infektuar me koronavirus dhe mbi 720.000 të tjerë kanë vdekur. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë miru takofshim.